si këshilla një fillestarët të kenë më të lehtë vazhdimin e këtij rrugtimi dhe të kenë më të lehtë arritjen e suksesit në këtë rrugtim? Çdo tregtar apo student që bëhet pjesë e trajnimeve tona apo drejtohet në dyert tona të këshillave dhe të trajnimeve, nëse kanë përfunduar trajnimin, e ajo që ka na i sugjerojmë padyshim praktikës të gjithasaj pjesës të cilën ne kemi trajnu bashkë, ne i mësojmë që të bëjmë praktikat e para në demo akante, që janë akante falso, dhe më thonë ty të alejën me tregtu në ko reale me tregun, po jo me pare reale, pa e pas që me kalu këtë fazën fillestare, pa e pas barën e humbjeve të kapitalit real. Kjo i mundësën deri në një pikë, kur ata e shohin vetën të gatshëm më fut në investime. Si rrugë të dytë pas përfundimit të shkollës së parë, i drejtojmë drejt profirmave, që janë kompani investuese, ku i mundësën të shumë tregtarë dhe fillestarë që me investime të vogla të drejtojnë kapitale të mëdhaja. Ka profirma të ndryshme që pa dyshim që tash vetë pse është bërë një influencë shumë e madhe dhe tash është si biznes shumë trend i kohës, janë hapa dhe shumë profirma me manipulime të ndryshme. Ato cilat ne i sugjerojmë kanë qenë FTMO cilat tani për momentin nuk funksionon në Kosovë, mirë po ka dhe Founding Next apo profirmat të tjera që mujme na drejtu në faqet tona zyrtare ku ne i drejtojmë drejt profirmave që janë ma të sigurta. Janë kompani investuese që tregtarët fillimisht e paguin një vlerë në varësi të kapitalit që ata dëshirojnë me udhëheq, për shembull pe supozojnë një kapital $100,000, paguhet një test prej $500, ku kompania ty t'i dërgën dy teste, të cilat ti duhet i kalosh, pa dyshim me anë të tregtimeve, ku ti i verifikon dhe i vërteton kompanisë që ti je i gatshëm dhe ke disiplinën e mjaftueshme që të bësh pjesë asaj kompanie dhe të marrësh nën menaxhim një kapital $100,000 që ti duhet ta tregtosh. Momentin presupozojmë që kemi kalu këto dy teste dhe kemi tregu disiplinë të plotë, atëherë futemi në akonte, na dërgohet një kontratë pune, ku ti fillimisht bësh pjesë e asaj kompanie, të dërgohet një akont prej $100,000, ku çdo fitim për shembull, pe supozojmë, e kemi ngrit një akont prej $100,000 në $110,000, 80% e profitit janë tuat si tregtar, ndërsa 20% i takojnë kompanisë, gjithçka drejtohet dhe heqen mbi rregullat që i cakton kompania, që janë disiplina dhe përqindja që ti nuk guxon ta humbasësh të kapitalit dhe ngritja e kapitalit që varet prej tregtimeve tua. Në momentin që merr dhe tërheqjen e parë, të kthehet dhe pagesa që ke bërë fillestare dhe ti je me thjesht me zero investim, ti jepet mundësia që eksperiencën tonë dhe fitimet e para ti bësh në profirma pa i rreziku kapitalet e tua, deri në moment kur ti kirion eksperiencë edhe karakter të fuqishëm në Forex, ku dhe vazhdon me vetë investim që janë brokerët direkt, si që është IC Market, ku ti do të atrektosh kapitalin tënë personal, në varsis të investimit tënë, ai do tjetë edhe kapitalin në cilin du të vazhdosh, aty është edhe vërtetë e Forexit, edhe realiteti i vërtetë i emocionën dhe psikologjisë e Forexit, që ti do të atrektosh kapitalin tënë me një qëllim të vetëm ngritjen e fitimit e vazhdueshëm.